se mirëpresim nisma të përquar më tej arritjet e reformave, procesit i e transparent dhe i bazuar në prova. Në komisionin që është kërkuar nga ana e Partisë Socialiste, do të ishit pjesëmarrës? Në fakt, pyetja ka dy vektor, sigurisht që mund t'i analizojmë të dy paralel. Pa dyshim që partnerët ndërkombëtar, që Bashkimi Evropian, që Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë partnerë strategjik të cilët dukshëm janë investuar në realizimin, në implementimin, në ngritjen e reformës në drejtësi. Dhe në fakt, kemi pas 8 viteve të vështirë, në fakt, reforma në drejtësi ka filluar të japë rezultatet e para. Ajo që ne duhet të theksojmë sot është që rezoluta antikorrupsion në fakte iniciuar nga Rama do duhet të informojmë publikun edhe qytetarët që ta shikojnë me një sy më realist, një kryeministër i korruptuar, një kryeministër i cili është koka e një piramide korrupsioni, nuk është më i besueshëm se do mund të ngrej mekanizmat e duhur për të çuar përpara reformën në drejtësi. Unë personalisht besoj që të gjitha këto mekanizma, pavarësisht se si shprehen publikisht, pavarësisht se si gjendet mënyra për të marketuar politikisht, unë besoj që në thelb kanë atë që Edi Rama ditë bëj gjithmonë, të gryej shtetin e së drejtës. Dhe për fat keq, në këtë gryerje e shtetit të së drejtës, Rama nuk është i vetëm. Në këtë gryerje e shtetit të së drejtës janë një sër segmentesh edhe nga opozita të cilët të bërë bashkë, është një kas 34 vjeçare të cilët e mbajnë dhe duan ta mbajnë të ngërthyer realitetin politik social në Shqipëri. Për sa i përket pyetjes tjetër, nëse do duhet jemi pjesë e këtij komisioni të posaçëm për të çuar përpara me ligje e tjera reforma antikorrupsion, sigurisht është një vendim që do ta marrë dhe i takon kryesisë së Partisë Demokratike, sepse është një vendim i rëndësishëm politik, por për sa më përket mua, unë besoj që Partia Demokratike duhet të jetë në atë komision. Pavarësisht se mund të mos dakordsoj me Edi Ramën, pavarësisht se mund të mos dakordsoj me politikat që ndjek ai, por Partia Demokratike duhet të jetë në atë komision si garanci që ai komision nuk do të prodhoj amendamente dhe ligje të cilat do të cënojnë reformën dhe të ardhmen e reformës në drejtësi. E kuptoj. Zë Jupi, ju thoni që Rama ka kapur gjithçka, ka të gjitha defektet e mundshme që mund të ketë, por nga ana tjetër duket se Rama është në punën e tij, po ecën përpara me idenë e një mandati të katër, duke qenë se jemi edhe pranë zgjedhjeve dhe me këtë linjë, po shkohet sikurse edhe ju jeni përpara zgjedhjeve dhe thoni ku aty ku nuk është koha për të protestuar, është koha për të vepruar me programe, me platforma dhe për të nxitur edhe njerëzit që t'ju votojnë. Si do të shkohet, e kam fjalën këtu, ndesh me Ramën, nëse mund të jemi ndesh me Ramën në këtë zgjedhje? Pa dyshim që situata ashtu duket sikur Rama pretendon dhe kërkon mandatin e katërt, dhe pa dyshim është çdo organizatë politike kur hyn në një palë zgjedhje kërkon të jetë fituese, kërkon të jetë alternativ. Por unë besoj që pavarësisht se ajo që shohim sot është një show dhe propagandë, unë besoj se qytetarët shqiptar e ndjejnë çdo ditë në lëkurën e tyre se çfarë ka bërë ky kryeministër, kjo qeveri, kjo parti shtet në harkun e 11 viteve. Kështu që padyshim është në të drejtën e qytetarëve që të jenë aty dhe të gjykojnë se cila do të jetë alternativa e duhur për ta. Dhe paralel me të gjitha këto zhvillime, ashtu siç e thash edhe më përpar, ne jemi duke bërë të gjitha hapat e duhur në raport me strategjinë elektorale që na dhe zgjedhjet elektorale që na presin në vitin 2025. Për pak ditë, ndoshta në fund të majit ose dhe në fillim të qershorit, Partia Demokratike do të jetë e para parti politike e cila do të shpallë programin e saj politik për zgjedhjet e vitit 2025 në një kuvend programor dhe ku e ka është forcën ky program? Ku do ta ketë forcën për qytetarët për ta votuar dhe pse jo për të kërkuar ndryshimin? Ai është një program në fakt që është hartuar me shumë kujdes edhe që prej 8 muajsh të gjithë në partinë. Pikën e fortë ku e ka? Pikën e fortë e ka pikërisht tek ato detaje të cilat sot ose problemet të cilat sot shqetësojnë shqiptarët. Për shembull, nëse kemi sot një sistem taksimi le ta themi siç e dinë qytetarët të ngatruar, Partia Demokratike
ashtu si dhe një parti e djathtë dhe një parti e, që në qendër ka qytetarin dhe interesin e qytetarit, do të shkojë drejt një sistemi taksimi të thjeshtë dhe një takse të sheshtë, e cila padyshim do duhet të japi energji dhe do të fuqizoj shtresën e mesme, e cila është shtresa më e goditur në harkun e 11 viteve, me të vetmin qëllim. Edi Rama kërkon qytetar të varur ekonomikisht, mendërisht, politikisht, për një qeveri e cila kërkon të jap diçka që të marrë votën. Se ju do të kthehemi përsëri.